Ama miq, kemi sjell furnizime të reja. Oferte ekstreme do të dalin për ju. Vazhdoni të më ndiqni, kam shumë gjëra të bukura për t'ju treguar. Kur nxjerrim një produkt në ofertë, e sjellim me sasi, siç e shikoni, nuk bëjmë zhurmë kot nëpër internete. Ne jemi Veshje Sportive Brian dhe ne flasim me vepra. Jemi të vetëm në të gjithë Shqipërinë. Tek sektori atleteve dhe kemi shumë modele për t'ju treguar. Po të vini në dyqan t'i shikoni nga afër, vërtet janë shumë, shumë modele. Do t'i postojmë të gjitha dhe këtu nëpër rrjete sociale. Vazhdoni të na ndiqni. Këtu kemi modelet e jelekve, Hugo, Moncler, Dior, përsëri Moncler, Burberry, këto janë gjëra të veçanta që nuk i ka askush në Shqipëri. Kemi shumë gjëra këtu në dyqan. Dyqani është i gjithi dekor në detaje. Modele të çantave. Dyqani është gjigant dhe unë nuk di nga t'ja filloj, këtu kemi Nike Tech Synën. Shikojeni pak 35.000 lekë të vjetra. Kemi shitur një sasi shumë të madhe, por përsëri kemi, se siç e dini, nuk nxjerrim një produkt në ofertë sa për t'u dukur. Kur nxjerrim oferta, do të thotë që kemi gjendje sasi. Plama këtu kemi modelet e xhupave, Nike, North Face, Napapijri, si dhe modelet e kostumeve nëpër manikina, Valentino, këto janë gjëra që nuk i ka askush nëpër Shqipëri. Shikojeni pak dhe këtë blunë këtu ja. E kemi kombinuar me këto atletet e shtrenjta. Janë vërtet gjëra të bukura dhe të veçanta. Ne kemi dhe në dy ngjyra të tjera, por këto janë vërtet kostume të veçanta që nuk i ka askush në Shqipëri përveç se Veshje Sportive Braja. Xhupave Trapstar, kemi xhupin Syna, po ta mbani mend e nxorëm 40.000, kemi shitur shumë, por prap kemi gjendje. Këtu kemi kostumet Nike Tech për fëmijë, për vajza dhe për çuna. Nejse, dyqani është shumë i madh, siç ju thash, nuk di çfarë t'ju tregoj më përpara, por po e bëj videon pak më të shkurtër. Kemi shumë gjëra të bukura dhe është dyqani më i madh në qytetin e Korçës. Këtu jemi tek sektori xhinseve. Edhe këtu janë të shumta modelet. Modele të ndryshme, Loro Piana, Prada, Dsquared, Jacob, si dhe çantat që nuk kanë fund modelet, nuk kam bërë asnjë video me çanta, por do t'i postoj. Kemi shumë modele të çantave. Edhe xhinset nuk kanë fund modelet, Boss, Diesel, Hermes, Dior. Këtu jemi tek sektori atleteve të shtrenjta. Edhe nga këto kemi sjellë furnizime të reja. Nuk kemi mbaruar akoma me dekorin, por shikoni pak se çfarë bukurira që kemi sjellë. Kemi modelet e kostumeve Adidas. Keni tut bluzë, keni me xhaketë me zinxhir. Këto janë modele që nuk i ka askush në Shqipëri. Janë të shumta, siç e shikoni. Keni Polo, Under Armour, po Adidasin kemi shumë, shumë modele dhe janë modelet e vitit 2026. Nderuar miq, dyqani është shumë gjigant, siç e shikoni, është vërtet dyqani më i madh në qytetin e Korçës. Prandaj nuk arrim dot t'i shpjegojmë të gjitha produktet në një video të shkurtër, por do t'i postojmë të gjitha nga pak e nga pak. Modelet e atleteve Boss janë të shumta modelet që kemi sjellë, Louis Vuitton, Gucci, Hermes, Philipp Plein, Dolce Gabbana të reja. Do t'i postojmë të gjitha nëpër rrjetet sociale. Kemi modelet e tutave dhe të bluzave, këtu flasim për një cilësi premium. Domethënë keni xhaketa me zinxhir, keni bluza me kapuç dhe bluza pa kapuç, që mund t'i kombinoni me tutat. Cilësia është premium. Të nderuar miq, dyqani jonë gjigant ndodhet përballë West Park Korçë pas pallatit të parë, ku komplet katin e parë të pallatit e kemi vetëm ne, jemi pa asnjë dyqan tjetër ngjitur. Dyqani jonë ka 12 dyer, ka rrugë po në të katër të anët që mund të hyni me makinë nga të doni. Kështu që nuk keni pse na ngatroni me dyqane të vogla. Kemi shumë produkte këtu brenda, ju mirëpresim, kam shumë surpriza të bukura për ju.